السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O ju që besuat, ju obligohen agjërimet ashtu siç u ishin obliguar atyre që ishin para jush, që të bëheni të druajtur ndaj Zotit. Me bekimin e Zotit të Madhrishëm, ne edhe një herë kemi mundësi të kalojmë nga një Ramazan tjetër i cili filloi që dje. Gjatë këtij muaji, një numër i madh muslimanësh agjërojnë dhe frekuentojnë xhamin edhe në namazin e teravive. Pra, kushtojnë vëmendje edhe në xhamit tona gjatë këtyre ditëve, në për dallim nga ditët e tjera, ka më shumë pjesëmarrje. Dhe ky ajet që recitova këto ditë e dëgjoni edhe në MTA, pra në kanalin MTA, për t'ju kujtuar që këto agjërime që janë obliguar, qëllimi i tyre është takva, druajtja ndaj Zotit. Dhe po ky ka qenë qëllimi i agjërimeve kur ato u ishin obliguar njerëzve që ishin para nesh, të feve të tjera. Por ato fe sot nuk gjenden as në mësimet e tyre të vërteta dhe as i tharët e tyre nuk i ndjekin ato agjërime siç duhet. Por Islami është një fe që do të jetë deri në kiamet dhe mësimet e tij do të mbeten. Dhe Kurani i famëlart në çdo cep të botës është në të njëjtën formë siç ka qenë në fillim. Dhe në këtë mënyrë ai është udhëzim për njerëzit që ndjekin takvan. Dhe kjo gjithashtu do të thotë që njerëzit që do të ndjekin Kuranin, gjithnjë do të kenë njerëz me takva. Dhe sidomos tani në këtë kohë, në kohët e vona, kur
për të na tërhequr vëmendjen drejt reformimit ton, drejt ndjekjes së porosive të Zotit, Zoti na ka dërguar Mesiun e premtuar, edhe na mundsoi që ne ta pranojmë atë. Andaj, ne Ahmedianët kemi përgjegjësi shumë të madhe që ta kuptojmë thelbin e agjërimit dhe të përpiqemi ta arrijmë atë që është edhe qëllimi i Ramazanit. Domethënë, ta arrijmë takvan dhe të përparojmë në të. Pas këtij ajeti, në ajetet vijuese, pra Allahu përmend kushtet e ndryshme të agjërimit dhe në tërheq vëmendjen për të lexuar Kur'anin, për të thelluar në të dhe për të zbatuar edhe porositë e tjera, por thelbi i të gjitha këtyre porosive është pikërisht në këtë fjalë, që është takva. Andaj duke na tërhequr vëmendjen gjatë këtij muaji, ne sidomos duhet përpiqemi për të arrijmë takvan në mënyrë që përgjithmonë këto vepra të bëhen pjesë e jetës sonë. Andaj, gjatë Ramazanit, kur ne përpiqemi për të arritur takvan, ose kur përpiqemi për këtë gjë, atëherë do të kushtojmë më shumë vëmendje në adhurimin ndaj Zotit. Nëse ne do të agjërojmë duke arritur takvan, atëherë vetvetiu do të na vijë në mendje që si të shpëtojmë nga mëkatet. Vetvetiu do të interesohemi për të kërkuar porosi të ndryshme të Zotit dhe për t'i zbatuar ato. Nëse ne nuk tërhiqemi nga mëkatet, qofshin ato që na dëmtojnë neve, qofshin ato që përmes tyre ne i lëndojmë të tjerët, atëherë nuk e arrim qëllimin e agjërimit. Edhe arritja e qëllimit të agjërimit është pikërisht takva. Nëse ne kemi krenari, mburje, pavarësisht se agjërojmë, nëse edhe pas agjërimit ne krenohemi për veprat tona, kemi vesë që të dëgjojmë nga të tjerët për vlerat tona, synojmë që në punësit tanë të na lëvdojnë, të përlëvdojnë, edhe kemi dëshirë që të dallohemi para të tjerëve si njerëz të mirë, kjo nuk është takva. Në agjërim, nëse ne nuk shpëtojmë nga gënjeshtrat, grindjet, mosmarrveshjet, atëherë kjo nuk është takva. Nëse gjatë agjërimit ne nuk kalojmë kohën duke bërë vepra të mira, duke studiuar Kur'anin, duke plotësuar porositë e Zotit, nuk e arrijmë qëllimin e agjërimit. Andaj, gjatë Ramazanit, të heqim dorë nga likësitë edhe të arrijmë veprat e mira, përbëjnë pikërisht qëllimin e agjërimit. Kur njeriu tregohet i qëndrueshëm në këtë drejtim, atëherë ai me të vërtet e arrin qëllimin e agjërimit. Përndryshe, agjërimi është thjesht mbetje pa bukë e pa ujë. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë që Zotit nuk i duhet fare që ju të mbeteni pa bukë e pa ujë nëse nuk e plotësoni qëllimin e agjërimit. Disa njerëz ka edhe të tillë që mashtrojnë në emër të agjërimit dhe as nuk rrinë pa bukë. Tregojnë se
kemi agjëruar, por nuk agjërojnë. Të tillët nuk arrin as ta përmbajnë veten nga ushqimi për pak orë për hir të Zotit. Njerëzit e tillë kur janë në këtë gjendje, si mund të përmbajnë veten përballë tundimeve të nefsit? Jo më larg se dje për muslimanët këtu në gazetë u botua një sondazh i cili jepte përfundimin që një pjesë e madhe të rinjve këtu agjërojnë për sy e faqe, edhe që nuk e dinë qëllimin e agjërimit. Një i krishter apo ishte ateist, kushdo qoftë, pra ishte jo musliman, interviston një musliman djalë të ri. Edhe ai thotë që po, unë hëngra së fyr bashkë me antarët e shtëpisë sot, dhe kjo gjë bëhet në mënyrë të rregullt në shtëpinë tonë, edhe syfyri, edhe iftari. Nëna ime është 64 vjeçe, është ka edhe diabet, por prap agjëron dhe bën lloj-lloj ushqimesh për ne për iftar, edhe ne tani do të shkojmë dhe do ham iftar, por e vërteta është, ai djali i ri thoshte, që e bëjmë më shumë për shkak të kënaqur antarët e familjes. Edhe thot që unë sot kam ngrënë syfyrin, por në drek unë kam ngrënë peshk. Dhe tha që në Angli, si puna ime, ka plot të rinj që agjërojnë në këtë mënyrë. Pra, disa njerëz agjërojnë edhe në këtë mënyrë. Dhe disa edhe agjërojnë me të vërtet, por nuk i kushtojnë vëmendje namazit dhe adhurimeve të tjera siç duhet, falin ndonjë namaz dhe mjaftohen me kaq. Nuk i kushtojnë vëmendje fare porosive të Zotit të Madhërisëm. Agjërimi i tillë nuk e plotson qëllimin që thot Zoti i Madhërisëm që ju të arrini takvan. Andaj ne Ahmedianët kemi përgjegjësi shumë të madhe që pasi e kemi pranuar Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam, të arrim qëllimin e agjërimit ashtu siç është kërkuar nga vetë Zoti i Madhërisëm. Ne të përpiqemi ta kuptojmë se çfarë është takva dhe si mund të arrijmë atë. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam në vende të ndryshme, në libra të ndryshëm na ka treguar se çfarë është takva. Dhe na tha që kënaqësia e vërtet dhe pëlqimi i vërtet, lumturia e vërtet vjen pikërisht për shkak të takvas dhe jo nga rrugët e tjera të dynjas. Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam na tregon se si duhet të bëjmë vepra të mira. Çfarë duhet të bëjë një njeri për të bërë rob i sinqert i Zotit të Madhërisëm? Si ai çdo punë të bëjë për hir të pëlqimit të Zotit. Dhe pikërisht kjo është ajo që e dallon atë nga një jo besimtar. Ai gjithashtu na tregoi që njeriu të përparojë në njohje ndaj Zotit dhe çdo ditë që vjen duhet ta çoje përpara drejt njohjes së Zotit të Madhërisëm dhe jo të mbaj në të njëjtin pozicion ose të mos na
bëj si ata njerëz që thjesht agjërojnë për shkak të ndikimit të shoqërisë dhe jo për të përparuar në takva. Sidoqoftë, tani do t'ju sjell disa citate në lidhje me takvan, disa citate të Hazrat Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam duke na këshilluar për të arritur pëlqimin e Zotit dhe takvan, ai thot, dhe duke u referuar një shpallje që Zoti i Madhërisht i ka dërguar, dhe duke treguar që takva është pikërisht thelbi i të gjithë librave të mëparshëm, ai thot, dje, domethënë 22 qershor 1899, Zoti i Madhërisht në mënyrë të përsëritur më ka dërguar shpallje: bëhuni njerëz me takva dhe ndiqni rrugët e imta të takvas, Zoti do të jetë me ju. Thot, kjo më shkaktoi dhimbje të madhe në zemër, se çfarë të bëj unë që xhamati ynë të përvetsoj takvan dhe dëlirsinë e vërtet. Thot, unë lutem kaq shumë sa që dërmohem nga lodhja. Madje nga njëherë gati më bie të fikët. Derisa një xhamat nuk bëhet xhamat me takva në sy të Zotit, nuk mund të gëzojë ndihmën e tij. Thot, takva është esenca e të gjithë librave të shenjtë dhe është thelbi i mësimeve të Tevratit e të Ungjillit. Kurani famëlart përshkroi në një fjalë të vetme pëlqimin dhe kënaqësinë e madhe të Zotit Madhërisht, e që është pikërisht takva. Thot, unë mendohem që t'i veçoj në xhamatin tim ata që me të vërtet kanë takva, që besimit i japen përparësi mbi botën, që shkëputen nga bota për të shkuar drejt Allahut dhe atyre t'u jap punë të fesë, e më pas të mos shqetësohem fare për ata që janë të zhytur në brengat e kësaj bote dhe natë e ditë janë vetëm në kërkim të dynjas. Kjo ishte dhimbja e tij, se çdo antar i xhamatit tim ta ndjek takvan dhe jo të ketë thjesht brengën e dynjas. Më pas, duke treguar që ndjekja e takvas është pikërisht thelbi i sheriatit dhe nëse doni që juve t'ju pranohen lutjet, duhet të ndiqni takva. Ai thot që duhet që të ndiqni rrugën e takvas, sepse takvaja është ajo që mund të thuhet se është thelbi i sheriatit. Pra duke u drejtuar Ahmedianëve, ai thot që nëse dëshirojmë ta përmbledhim sheriatin në një fjalë, atëherë ajo është pikërisht takva. Takvaja ka shumë shkallë dhe nivele, por nëse duke qenë i sinqert të filloj rrugtimin që në nivelin e parë të takvas, ai me ndihmën e Zotit mund të arrijë edhe nivelet e larta të saj. Pra, qëndrueshmëria është e nevojshme në çdo vepër të mirë, qoftë të vogël apo të madhe. Ai thot, Allahu i Madhërisht thot, inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Domethënë, Allahu i Madhërisht u pranon lutjet njerëzve të takvas. Ky është premtimi i tij dhe ai nuk e shkel premtimin, sepse thot, inna Allaha la yukhliful mi'ad, që Allahu nuk e shkel premtimin. Andaj, ashtu siç takvaja është një kusht i domosdoshëm për pranimin e lutjes, që nuk mund ta ndajmë dot. Në të njëjtën mënyrë, një njeri që mbetet i shkujdesur edhe prap kërkon që t'i pranohen lutjet, ai është naiv dhe i pamend. Andaj, antarët e xhamatit ton thot e kanë për detyrë të ndjekin rrugën e takvas në mënyrë që ta shijojnë pranimin e lutjes dhe të ushtohet besimi. Kështu që duke përfituar edhe nga Ramazani, ne recetën kryesore e kemi pikërisht që
ta ndjekim takvan në të gjitha agjërimet dhe në të gjitha veprat tona. Shumë njerëz thonë se nuk në pranohen lutjet. Ne kemi bërë shumë dua, por nuk pranohen. Por ata duhet të shikojnë brenda vetes një herë që çfarë i pushton, besimi apo dynjaja, e ndjekin takvan apo ndjekin pëlqimin e Zotit, sepse ky është pikërisht njëri prej kushteve themelore të pranimit të lutjes. Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam më pas vijon. Në të vërtetë, për njerëzit me takva kanë shumë premtime. Pra Zoti ka bërë shumë premtime. Edhe cili është premtimi më i madh se sa ky, që Allahu thotë se unë bëhem mik i njerëzve që kanë takva. Gënjeshtar janë ata që pretendojnë se janë miq të Zotit dhe nuk kanë takva, por kalojnë jetë të shkujdesur dhe përbrenda kanë një padrejtësi dhe zemrim në vetvete. Dhe ndërkohë e lidhin veten me Zotin duke thënë se jemi miq të Zotit. Zoti i Madhrishëm ka vënë kushtin që ai njeri që është mik i Zotit duhet të jetë me takva, dhe është edhe një kusht tjetër. Madje mund të themi që tregon se shenjë e njerëzve me takva, që inna Allaha ma'al ladhina taqaw, që Zoti është me ata njerëz që kanë takva, domethënë i ndihmon ata. Pra, nga kjo del që ndihma e Zotit është dëshmi që Zoti është me atë njeri. Pra, nëse Zoti në ndihmon, do të thotë që duhet të dimë që Zoti është me ne. Këta njerëz në radhë parë e kanë mbyllur derën e vilajetit, edhe më pas edhe derën e ndihmës së Zotit. Pra, se që thonë që Zoti nuk komunikon më. Edhe më pas e kanë mbyllur edhe derën e ndihmës së Zotit. Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thotë, mbajini mend që ndihma e Zotit asnjëherë nuk u vjen njerëzve të ligë dhe të papastër. Baza dhe kushti i ndihmës së Zotit është takva. Thotë, është edhe një rrugë tjetër që njeriu përfshihet në telashe, vështirësi dhe ka nevoja të ndryshme që të përmbushen, dhe për t'i përmbushur ato ai drejtohet Zotit. Edhe për këtë, nëse ai krijon në vete takvan, Zoti i Madhrishëm e mëshiron dhe ja zgjidh hallet dhe vështirësitë. Thot, vështirësitë ekonomike, vështirësitë e tjera, të gjitha këto njeriu mund të shpëtojë nga takva. Përmes takvas, thot Allahu i Madhrishëm, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Që ai që përvetson takvan, Allahu i hap rrugën nga një drejtim ku ai nuk priste, ku ai nuk pret dot. Domethënë i hap rrugën pa pritmas dhe nga e padukshmja i sjell zgjidhjen e vështirësisë. I jep furnizim në atë mënyrë që ai nuk e imagjinon dot. Prandaj duhet ta mbajmë mend këtë ajet, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Këtë gjithnjë njeriu duhet ta ketë parasysh, sepse në këtë mënyrë atij i kushtohet vëmendja që të ndjek rrugën e takvas. Thot Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, mendojini mirë që çfarë do njeriu në këtë botë. Dëshira më e madhe e tij është që ai të gjejë lumturi. Dhe për këtë Zoti i Madhrishëm ka lënë vetëm një rrugë, e cila quhet rruga e takvas, e cila me fjalë të tjera quhet edhe rruga e Kuranit famlart, ose quhet edhe Sirati Mustaqim, pra rruga e drejtë. Le të mos thot njëri që mohuesit kanë plot pasuri e para pronë dhe ata po kalojnë jetë të shthurur dhe luksoze. Sinqerisht ju them të vërtetën, ata në sytë e njerëzve materialist janë të lumtur, por në të vërtetë ata janë
në një zjarr, në një shqetësim, në një breng, ju keni parë fytyrat e tyre, por unë i shoh zemrat. Ata janë përfshirë në një xhenem të prangosur dhe në zinxhir. Siç Allahu i Madhrishëm thot në Kur'an, inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, që ne, Zoti thot, ne kemi përgatitur për mohuesit një xhenem, zjarr me pranga dhe zinxhire. Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam thot, njerëzit e tillë kurse si nuk mund të vinë drejt mirësisë, sepse prangat janë kaq të forta saqë gjithnjë vin duke rënë më keq se shtazët, sepse synimi i tyre gjithnjë është drejt botës dhe ata janë të karrusur vetëm pas tokës. Për brenda kanë një breng, kanë një zjarr kur u paksohet pasuria, kur nuk përmbushen dëshirat, kaq shumë digjen saqë nganjëherë bëhen edhe të çmendur ose vërtiten në përgjykatat për të gjetur zgjidhjet e halleve të tyre. Kjo është shumë e vërtetë që një njeri i pa fe kur nuk mbetet pa zjarr për brenda. Shpesh dëgjojmë edhe në lajme se si përfundojnë njerëzit e tillë. Pse? Sepse njerëzit e tillë nuk gjejnë qetësi. Ashtu siç një alkolist kur pin një gotë, kërkon gotën tjetër dhe vazhdon, sepse për brenda ka një zjarr që nuk shuhet. Në të njëjtën mënyrë, edhe njeriu materialist është në një zjarr. Zjarri i tij nuk mund të shuhet. Lumturia e vërtet në të vërtet është për njeriu me takva, për të cilin Allahu i Madhrishëm thot ka premtuar pra që ai do të fitojë 2 xhenete, duke treguar që baza e lumturisë së vërtetë është takva. Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam thot që një njeri me takva do ta gjejë lumturinë në një kasolle, atë lumturi që një njeri materialist nuk e gjen dot as në një pallat të madh. Pra, nëse do të ketë vetë mjaftueshmëri, takva dhe pëlqimin e Zotit të Madhrishëm, atëherë njeriu mund të lumturohet edhe në gjëra shumë të vogla, shumë të pakta. Ndërkohë, këtë gjë njerëzit e pasur nuk e gjejnë as në pallatet dhe kështjellat e tyre. Sa më shumë që njeriu i tillë, pra njeriu materialist fiton botën, aq më shumë përfshihet në bela edhe gjëmë. Mbani mend që shtimi i pasurisë, veshje të bukura, ushqime të shijshme nuk ju sjellin lumturinë. Kurse si, baza e lumturisë është takva. Pra, kur rezultoi që takvaja është baza e lumturisë, atëherë duhet të dimë që takvaja është shumë e imët. Ajo ka dhe kaq të shumë të imta sikur janë fijet e merimangës. Takvaja ndikon në të gjitha gjymtyrët dhe organet e njeriut. Takvaja lidhet me besimin, me gjuhën, me çdo virtyt të njeriut. Pra, njeriu duhet të ketë takva edhe në gjuhë, edhe në virtyte, edhe në sjellje, edhe në shikim, edhe në dëgjim. Duke u referuar agjërimit, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që duhet ta mbajmë pastër gjuhën gjithmonë. Nëse dikush dhe grindet, gjithnjë duhet të themi unë jam i agjërueshëm dhe nuk përgjigjem grindjes tënde me grindje. Mesiu premtues Islam thot që çështja më delikate është me gjuhën. Njeriu nganjëherë largohet nga takva dhe thot një fjalë dhe kënaqet në zemrën e tij, ja sa bukur e kam thënë. Ndërkohë ajo fjalë nuk është e mirë. Më kujtua një rrëfim që një njeri të Zotit e ftoi një njeri materialist. Tani duhet të shikojmë që nuk është e mjaftueshme të ruhemi vetëm nga gjërat e mëdha, glikësitë e mëdha, por edhe gjërat shumë të vogla. Qoftë ato që ne flasim në përditshmëri, sepse
nga mungesa e takvas ne shprehim disa fjalë që na largojnë mirësitë. Thot që një njeri materialist ftoi një njeri të Zotit kur ai shkoi për të ngrënë bukë tek ai. Ky njeriu materialist tha shërbëtorin e vet, na sill pjatën ushqim në pjatën që kemi sill në haxhin e parë. Pastaj tha na sill ca ushqim edhe në atë pjatën e dytë që kemi marrë në haxhin e dytë. Pastaj tha na sill ca ushqime edhe në atë pjatën që kemi sill kur kemi bërë haxhin e tretë. Ai tha, pra njeriu i Zotit i tha që është për të ardhur keq për gjendjen tënde, sepse me këtë fjali ti ke shkatruar të trija haxhet e tua, sepse ti synon që të tregosh, që ke bërë 3 haxhe, kurse Zoti i Madhrishëm ka morositur që ne duhet ta ruajmë gjuhën dhe nuk duhet të flasim fjalë të kota në vende pa vend. Kështu që Allahu i Madhrishëm na porosit jo vetëm që të frenojmë gjuhët, që të mos lëndojmë të tjerët, por të frenojmë gjuhën edhe për të mos treguar vetveten, vetpëlqimin, krenarin, burjen, sepse edhe këto gjëra na largojnë nga mirësitë dhe nga takva. Edhe në këtë aspekt ne duhet të mendojmë. Ai thot, pra Mesiu premtuar Islam thot, që Allahu i Madhrishëm na ka mësuar iyyaka na'budu, vetëm ty të adhurojmë. Edhe këtu mundej që njeriu ta mbështetet në forcën e vet, prandaj me njëherë pas kësaj vjen lutja iyyaka nasta'in, vetëm prej teje ndihmë kërkojmë, dhe që na mëson që adhurimin që unë e bëj duhet ta di që nuk e bëj për shkak të fuqisë sime, por derisa nuk do të kem ndihmën e Zotit, nuk mund të bëj dot asgjë. As adhurimin. Dhe më pas ne duhet të shikojmë që nuk na mësoi Zoti lutjen iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, pra vetëm ty të adhuroj dhe vetëm prej teje ndihmë kërkoj, por na mësoi në shumës. Edhe kjo na jep që ne të mos bëhemi prej e individualizmit, por të mendojmë edhe për të tjerët. Vetëm nga gjuha, nga keqpërdorimi i gjuhës njeriu largohet nga takva. Kur përmes gjuhës krenohet, mburret, edhe pikërisht gjuha e bën njeriu që të sillet si faraon. Dhe po ashtu gjuha është ajo që e bën njeriu që të shfaq veprat e mira të fsheta. Njeriu nxitohet duke përdorur gjuhën. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë që ai që ruan gjuhën dhe organin poshtë kërthizës, unë e garantoj xhenetin. Nuk e dëmton njeriu ushqimi haram sesa keqpërdorimi i gjuhës. Nga kjo le të mos mendoj dikush që të konsumuarit haram lejohet. Jo. Unë kam fjalën që një njeri që për shkak të vështirësisë ha mishin e derrit, atij lejohet. Por nëse ai me gjuhën e tij jep fetvan, vendimin që mishi i derrit është i lejuar, ai është larguar nga Islami. Kështu që Mesiu premtuar Islam thotë që në këtë formë njeriu përmes gjuhës e bën të lejuar diçka që Zoti e ka ndaluar. Kjo tregon që keqpërdorimi i gjuhës është shumë i rrezikshëm, andaj njeriu me takva e frenon shumë gjuhën dhe nuk lejon që të flas në një gjë pa takva. Andaj edhe ju, thot Mesiu premtuar Islam, sundojini gjuhën tuaj dhe ju mos e lejoni gjuhën t'ju sundojë ju, që ju të flisni fjalë të kota. Në agjërimet që kemi shtuar, adhurimin, veprat, bashkë me këto shtesa, ne duhet të frenojmë edhe gjuhën në mënyrë që ta arrijmë qëllimin e agjërimit që është takva. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot, mbajini mend, gjithmonë duhet ta keni parasysh që sa
keni përparuar në takva dhe në pastërti. Edhe kriteri është, standardi është Kurani. Njëra prej shenjave të njeriut me takva, Allahu i Madhrishëm thot që Allahu pra e liron njeriun me takva nga likësitë e botës edhe vetë bëhet mbështetësi i tij, siç thot: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Domethënë, ai që i druhet Allahut, Allahu pa pritmas i nxjerr rrugdalje nga çdo vështirësi dhe e furnizon nga ato vende ku ai nuk i imagjinon. Kështu që kjo është njëra prej shenjave të njeriut me takva, që Allahu nuk e lë në baltë njeriun me takva. Dhe gjithashtu e bën që ai të mos ketë fare dëshira të kota dhe nuk e bën që ai të varet nga këto dëshira. Kjo është edhe njëra prej shenjave të takvas. Mesiu premtuesi sallallahu alajhi wasallam thotë që për shembull një tregtar mendon që nuk mund të më ecë biznesi nëse nuk mashtroj, nëse nuk gënjej, e prandaj ai nuk heq dorë nga këto vese. Edhe tregon pa aftësinë e tij që pa këto gjëra nuk ecën biznesi, por kjo nuk është e vërtetë absolutisht, sepse Zoti i Madhrishëm vetë bëhet mbrojtësi i njeriut me takva dhe vetë shpëton nga këto raste që ai mos përfshihet në këto pra as në mashtrim as në gënjeshtra. Mbajini mend, ai që e braktis Zotin, Zoti e ka braktisur atë. Dhe kur Rahmani e ka braktisur atë, djalli patjetër do ta krijojë lidhje me të. Pastaj ai thot: "Mos mendoni që Zoti është i dobët, ai është i plot fuqishëm. Kur do të besoni në të në ndonjë gjë, ai patjetër do t'ju ndihmojë. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu." Domethënë, ai që mbështetet tek Allahu, Allahu bëhet fati i tij. Dhe Allahu bëhet i vetë mjaftueshëm për të. Ata që ishin të parët që dëgjuan këto ajete ishin njerëzit e besimit. Ata gjithçka ja kishin besuar Zotit. Andaj Zoti i Madhrishëm i qetësoi duke thënë: "Unë jam me ju." Kështu që njëra prej bekimeve të takvas është që Allahu i Madhrishëm e liron njeriu me takva nga ato gjëra që janë pengesa edhe në jetën e kësaj bote. Kështu që nëse njeriu do të ketë takva, Allahu i Madhrishëm e liron atë edhe nga pengesat e kësaj bote, në mënyrë që ai të angazhohet në punët e besimit. Andaj njerëzit që thonë që ne kemi kaq shumë angazhime të kësaj bote saqë nuk mund të japim dot ndonjë kontribut në fe, në të vërtetë nëse do të kenë takvan e vërtet, vetë ata do ta gjejnë mundsinë. Vetë Zoti do t'i ndihmonte ata. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam, duke sqaruar se mirësitë janë të dy llojshme dhe se si sillet Allahu i Madhrishëm me ata që bëjnë mirësi, ai thotë që të gjitha mirësi që bën njeriu mund të ndahen në dy pjesë. Njëra janë farz dhe tjetra janë nafil, pra të obligueshme dhe vullnetare. Farz janë ato që që janë të obligueshme, për shembull, nëse njeriu ka marr hua prej dikujt, ai duhet ta lajë borxhin. Është obligim. Ose kur dikush të bën mirësi, edhe ti duhet t'i bësh mirësi atij, sepse kjo është detyrë, nuk është ndonjë favor. Pra, Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë që njeriu le të mos krenohet kur i bën një njeriu tjetër mirësi në këmbim të mirësisë së tij. Kjo është e drejta e tij. Përveç këtyre mirësive, thotë çdo mirësi farz bashkohet edhe me mirësi të tjera nafil. Pra, njeriu kur shikon që tjetri ka bërë ndonjë mirësi, ai ta bëj mirësinë përveç kësaj të bëj edhe diçka shtesë. Kjo shtesa është natyrisht nafil. Dhe këto nafile i përsosin farzet dhe i zbukurojnë farzet. Mesiu thotë që në hadith thuhet që evliat, pra miqtë e Allahut,
i përmbushin farzet përmes nafileve të tyre. Domethënë ata përveç zakatit japin edhe sadaka. Allahu bëhet miku i njeriu të tillë. Aq sa që Allahu thotë që unë bëhem duart e tij, këmbët e tij dhe gjua e tij me të cilën ai flet. Mesiu premtuar Islam thotë që e vërteta është që kur njeriu pastrohet nga ndjenjat, nga tundimet e nefsit, edhe ndjek rrugën e Zotit, asnjë punë nuk e bën të palejueshme. Çdo punë e tij bëhet nën pëlqimin e Zotit. Ndërsa kur njeriu përfshihet në bela, në vështirësi të mëdha, atëherë aty patjetër ai ndodh që ai e shkel pëlqimin e Zotit. Prandaj atij i vin kaq shumë vështirësi. Për shembull, nga zemërimi ai nxjerr një fjalë që e përfshin në lloj-lloj padish edhe e detyron që të shkojë deri në gjykat. Nëse ai do të bënte çdo vepër dhe çdo fjalë do të thoshte në përputhje me pëlqimin e Zotit dhe në çdo fjalë ai të drejtohej Kuranit, pra fjalës së Allahut, patjetër që Kurani do ta udhëzonte, sepse Kurani thotë wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, që nuk ka asnjë gjë të vogël e as të madhe që nuk e ka treguar ky libër i qartë. Mesiu premtuar Islam vijon që nëse nëse njeriu do të ketë vullnet edhe do të ketë vendosmëri që në çdo çështje do të këshillohet nga fjala e Allahut, pra nga Kurani i famulart, ai patjetër e gjen këshillën prej atij. Në çështjet e kësaj bote kur njerëzit përfshihen në vështirësi ose kur bëjnë ndonjë punë të papëlqyeshme që sjell pasoja, ndodh sepse ata nuk veprojnë sipas porosisë së Zotit. Kurse kur ata veprojnë gjithnjë sipas porosive të Zotit, atëherë ai mbetet i pastër. Por këtu duhet të tregojmë një dallim që Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam vetë tregon që nganjëherë Allahu i vën sprov edhe njerëzit e besimit. Edhe në këtë aspekt pikërisht profetët kalojnë vështirësitë më të mëdha, por këto vështirësi u vijnë për të ashtuar besimin akoma më shumë. Ndërkohë një njeri materialist futet në vështirësi për shkak se atë e sjell si pasojë të veprave të vet. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë që një njeri që e ndjek dëshirat e tij, tundimet e tij, patjetër do të pësojë humbje dhe do të shikojë vështirësi, telashe, dhe ai nganjëherë ndeshkohet që në këtë botë. Ndërkohë për evliat, të cilët zhyten në pëlqimin e Zotit Madhrishëm, ata aq më shumë dalin nga vështirësi. Dhe për mbështetjen e tyre Allahu I Madhrishëm thot: "Man adali waliyan faqad adantuhu bil harb", që ai që armiqësohet me mikun tim, armiqësohet me mua, dhe ai ka punë me mua. Pra njerëzit e Zotit mbrohen nga Zoti I Madhrishëm. Thot: shikoni se sa I madh është madhështia e njeriut me takva, sa që të shqetësosh atë, do të thotë që ta shqetësosh Zotin e Madhrishëm. Sa shumë Zoti do ta ndihmojë atë. Më pas duke na këshilluar që ne jetën duhet të kalojmë jo në luks, por me mjete sa më të pakta, Mesiu premtuar Islam thotë se një prej kushteve të takvas është që ta kalojnë jetën në varfëri,
Thot njëri prej kushteve të takwas është që ta kontrollojë zemrimin e vet. Provimi më i vështirë edhe për njerëzit më të lartë është që ta ruajnë zemrimin. Shpesh vetpëlqimi dhe vetadhurimi krijohet nga zemrimi dhe ndodh edhe kundërta, që kur njeriu zemrohet, ai bëhet pre e vetpëlqimit dhe vetadhurimit, sepse kur njeriu zemrohet, ai vetvetes i jep përparësi ndaj tjetrit. Unë nuk dëshiroj që anëtarët e xhamatit tim të zemrohen me njëri tjetrin, të tallen me njëri tjetrin. Zoti di më mirë se kush është i madh dhe kush është i vogël. Duhet të druheni që fara e likësisë që ju bën të poshtroni dhe të tallni tjetrin të mos përhapet në gjithë qenien tuaj. Disa njerëz kur janë të mëdhenj sillen me poshtërsi ndaj të vegjëlve, por i madhi është ai që sillet si i vogël edhe ndaj të voglit. Allahu i madhrishëm thot: "Wala tanabazu bil alqabi bi'sal ismul fusuq ba'da al-iman." Që mos i thërrisni të tjerët me nofka, me emra të këqij, sepse pas besimit këto gjëra ju çojnë shumë larg nga drejt mosbesimit. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Dhe ai që nuk pendohet, nuk heq dorë nga këto gjëra, pikrisht të tillët janë të padrejt. Mesiu premtull Islam thot që prandaj ju mos thrisni njëri tjetrin me nofka. Kjo punë është e të ligëve. Ai që poshtron tjetrin nuk vdes derisa nuk përballet me atë poshtërsi. Kur pini ujin nga i njëjti burim, kush mund të thotë se kush stili do të pi më shumë ujë? Askush nuk mund të bëhet i nderuar në sytë e Zotit nga mjetet e kësaj bote. Allahu thot: "Inna akramakum indallahi atqakum, inna Allaha alimun khabir." Që tek Allahu më i nderuari është ai që ka më shumë takva, dhe sigurisht Allahu është i gjithë informuar dhe i gjithdijshëm. Pra Allahu i madhrishëm di çdo gjë, që takvan që ka njeriu e ka për dukje apo e ka me të vërtet. Andaj kur Allahu e di këtë gjë, atëherë ne duhet të kemi shumë frikë dhe duhet të analizojmë veten tonë me shumë frikë dhe duhet ta përvetsojmë takvan e vërtet që Allahu na porositi. Duke sqaruar që një besimtar, një që ndjek takvan, kur gëzon sukses, cili është reagimi i tij, si sillet ai thot që mbani mend këtë parim gjithmonë, që besimtari duhet që kur shikon ndonjë gëzim, ai përulet edhe e lavdëron Zotin e Madhrishëm. Dhe çdo sukses i atribuon Zotit, duke thënë se ai ka dhënë bekimin dhe në këtë mënyrë hedh hapin përpara. Dhe në çdo sprov e ruan besimin, edhe thot një besimtar edhe një jo besimtar të dy gëzojnë suksese, por i pari gëzon më pas mirësi të tjera, kurse e dyti nuk gëzon mirësi, por shkon drejt humbjes, sepse ai që mohon Zotin, forcën e vet dhe përpjekjet e veta i kujton si Zot, ndërkohë besimtari kur shikon ndonjë gëzim, ndonjë sukses, ai krijon një lidhje të veçantë me Zotin e Madhrishëm, duke i atribuar atij suksesin, dhe atëherë edhe Zoti do ta shton lidhjen e tij me të. Duhet të dini që Kurani famëlar shumë herë e ka përmendur fjalën takwa. Mesiu premtull Islam thot që në këtë ajet se pari përpara fjalës takwa është edhe ma'a, do të thënë Zoti do të shoqërohet me njerëzit që kanë takwa. Thot besimi im është që nëse njeriu dëshiron të shpëtojë nga çdo lloj poshtërsie, nga çdo lloj vështirësi nga në këtë botë, e vetmja rrugë është që ai të ketë takva, sepse më pas ai nuk do të ketë asnjë humbje, sepse pas kësaj të gjitha sukseset e tij do ta çojnë atë përpara.
Shpesh lexojmë që njerëzit që në fillim kanë pasur lidhje të ngushtë me jetën materiale, gëzojnë ndonjë pranim të lutjes dhe pas asaj atyre u ndryshon komplet jeta, sepse tregohen të porulur. Edhe besimtarët që kur shikojnë pranimin e lutjes, në vend që të mburren, duhet ta falenderojnë Zotin e Madhërisëm. Andaj, parimi është që ta shikoni bekimin e Zotit. Dhe nëse do ta keni kështu, atëherë suksesi do t'ju sjell akoma më shumë besim dhe akoma më shumë jetë dhe akoma më shumë njohje ndaj Zotit të Madhërisëm. Sepse gjëja më e madhe që do t'ju vinë në ndihmë është pikërisht njohja e Zotit, dhe këtë do të arrini duke u thelluar, duke përsjatur bekimet e Zotit të Madhërisëm. Mesiu ibn Islam thotë se nganjëherë edhe skamja e madhe e largon njeriu nga besimi. Prandaj profeti thotë al-faqru suwadul wajhi, domethënë skamja i bën njerëzit fatzinj. Mesiu ibn Islam thotë njerëzit e tillë kam parë vetë me sytë e mi që për shkak të skamjes u bën ateist, por besimtari në asnjë mënyrë nuk e paragjykon Zotin. Dhe çdo skamje dhe çdo vështirësi e atribon vetvetes dhe pasoja i pandesi pasojat e gabimeve të tij dhe kërkon ndihmën e Zotit dhe atij kërkon falje. Dhe nëse ai do ta ketë këtë besim, atëherë ai do të përparojë. Andaj ai që ka takva do të përparojë. I bekuar është ai që gëzon takva dhe i bekuar është ai që nuk rreshqet kur shikon ndonjë vështirësi. Takva do të thotë që të tërhiqesh nga mëkati, ndërsa muhsinun do të thotë jo vetëm që tërhiqen nga mëkati, por bëjnë mirësi. Dhe më pas ajeti thot lilladhina ahsanul husna, që njerëzit e tillë kur shikojnë një mirësi përparojnë akoma më shumë në mirësi, duke sqaruar ajetin inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Mesiu premtull Islam thot që në mënyrë të përsëritur më është shpallur që Allahu është me ata që kanë takva dhe me ata që janë mirëbërës. Dhe kaq shumë herë më erdhi kjo shpallje sa që nuk numëroj dot. Ndoshta 2000 herë, Zoti e di më mirë. Dhe qëllimi është pikërisht ky, që anëtarët e xhamatit tim të kuptojnë se nuk duhet të gëzohen vetëm duke menduar se e kanë pranuar xhamatin dhe të kënaqen me besimin imagjinar. Ju do të keni shoqërimin dhe ndihmën e Zotit atëherë kur do ta keni takvan e vërtet dhe më pas të bëni edhe mirësi. Sepse Allahu thot inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Domethënë Allahu është me ata që kanë takva dhe me ata që janë mirëbërës. Mesiu premtull Islam thot që njeriu do ta ketë shoqërimin me Allahun vetëm dhe ndihmën me Allahun vetëm atëherë kur do ta ketë takva. Sepse kështu është edhe premtimi i tij. Thot Zoti i Madhërisëm bën bilancin e veprave të njeriut. Por edhe njeriu duhet të bëjë një bilanc të gjendjes dhe të veprave të vet. E sotshmja e tij nuk duhet të jetë njësoj me të djeshmen. Ai që i ka njësoj këto dy kohë është në humbje. Thot njeriu nëse beson fuqimisht në Zot dhe vetëm tek ai mbështetet, kur nuk mund të shkatërrohet. Madje për hir të tij shpëtojnë edhe shumë njerëz të tjerë. Një njeri, thot Mesiu premtull Islam jep shembullin, një njeri që ishte ndër evliat e Zotit, përmendet që po udhëtonte në një anije. Gjatë udhëtimit në det u prish koha. Dallgët e fuqishme e përfshin anijen, saqë ajo gati do të fundose.
por për shkak të lutjeve të tij Zoti e shpëtoi dhe gjatë lutjes atij i dërgoi shpallje për hir tëndin kam shpëtuar edhe udhëtarët e tjerë. Mesiu premtues Islam thotë se por kjo shkallë nuk arrihet thjesht me fjalë goje, por duhen shumë përpjekje. Pas ai thot, edhe më mua Zoti ka premtuar që unë do të mbroj njerëzit që janë në shtëpinë tënde, por për këtë thot ju duhet të keni takvan, edhe që ju të keni pranimin e lutjeve të mia, juve ju duhet që të bëni veten të denjë për të arritur këtë lutje, edhe për këto takva është kushti i domosdoshëm. Allahu na mundsoft që gjatë këtij Ramazani të adhurojmë Zotin e Madhrishëm dhe të agjërojmë me takva siç duhet, edhe ky Ramazan në çdo aspekt të jetë i bekuar për xhamatin dhe për gjithë muslimanët, për gjithë botën, sidomos lutuni për gjendjen e xhamatit që është në Pakistan, ditë për ditë po vështirësohet situata. Allahu ndihmoft atje ku agjërojnë antarët e xhamatit, le të agjërojnë duke përmbushur standardin, kriterin e takvas. Dhe gjithashtu edhe muslimanët Zoti i bëft që ta ndjekin rrugën e takvas, liderët e tyre, ulemat e tyre, dietarët e tyre i bëft që ta njohin imamin e kohës. Gjithashtu bota çdo ditë po bëhet gjithnjë më e paqëndrueshme. Çdo ditë vijnë lajme që sot do të shpërthejë lufta, sot është vendosur paqja. Sipas shenjave nuk duket ndonjë pengesë që t'i ndalojë superfuqitë nga marshimi i tyre drejt luftës. Andaj duhet lutemi që Allahu i Madhrishëm në mënyrë të veçantë t'i mbrojë muslimanët dhe në mënyrë të veçantë t'i mbrojë ahmedianët nga pasojat e luftës dhe të mbrojë gjithë njerëzimin në përgjithësi nga pasojat e saj. Nëse ka akoma mundësi që këta njerëz të mund të përmirësohen në sy të Zotit, nëse ka akoma mundësi dhe mund të ndodhë që ta njohin Zotin, lutemi që Allahu i Madhrishëm me mirësinë e tij të krijojë mundësi dhe rrethana që njerëzit ta njohin atë dhe të shpëtojnë nga vetë shkatrimi. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر